E fillon këtë hadith kutsi Allahu subhanahu wa taala duke thënë: "Men ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb." Kush armiqson një mik timin, unë do t'i shpalli luftë atij. Kush armiqson, thot Allahu i lartësuar, po zotohet se kush armiqson një rob të devotshëm të tij, ai do t'i shpall luftë atij. Wa ma taqarraba ilayya 'abdun bi shay'in ahabbu ilayya mimma iftaradtuhu alayh. Dhe thot Allahu i lartësuar, robi im nuk mund të afrohet tek unë me ndonjë vepër e cila është më e dashur për mua se sa ato që ja kam bërë farz. Kjo tregon se veprat, do me thonë, tek Allahu subhanahu wa taala janë deregje. Nuk janë të gjitha veprat një lloj të dashura tek ai dhe në të njëjtën deregje. Veprat më të dashura, të cilat nëse i vepron një rob do të afrohet tek Allahu subhanahu wa taala, janë farzet, ato që ai ja ka bërë obligim.